futbollistët apo jo. Ju e thatë kampionati ka marrë ngjyra të tjera, ka marrë një ftraj tjetër dhe futbolldashësit gjithmonë përgatiten dhe gjithnjëherë më tepër po shohin kampionate të mira, ndeshje të cilësisë të mira apo jo. Ju Rudina thatë shumë mirë, duket që në të vërtetën dhe tifozët një sportdashës domethënë që njihni mirë dhe lojnë dhe dini mirë që të gjitha klubet, po kush më mirë, kush më disi ma ashtu me problemet që ka kalon dhe vendi kuptohet, por nga 91-she këtej shumica skuadrave kanë kohë që drejtohen nga sponsor, donator të ndryshëm, cilët I japin mundësi publikut shqiptar, shikojnë ndeshje me nivel, sepse dihet gjendja ekonomike e vendit që vjen duke u rritë sigurisht, por unë përfitoj nga rasti jo për komplimenta, por për të dhënë një mirënjohje të gjithë presidentëve të klubeve, sidomos kategorisë superiore, të cilët kanë vite që investojnë. Sigurisht kur investon do të marrësh dhe kënaqësitë investimit, por më thon drejtën shumica atyre më tepër kanë dëshpërim se sa Se nga ata në tifoz po, të mirëfillt. Po pikërisht, po duke investuar, po duke mos marrë rezultate, sigurisht sepse kënaqësinë marrin pak skuadra. Sepse janë shumë skuadra që luftojnë për të arritur objektivat. Dhe janë pak ato që kënaqen me objektivat, janë praktikisht fitimi kampionatit dhe Kupa e Republikës, janë dy trofet më të rëndësishëm të aktivitetit tonë. Unë ju uroj që të fitoni, sukseset tuaj të mos mbarojnë këtu, po të vazhdojnë gjithnjë më tutje. Por ndërkohë do të uroj tër futbollistët shqiptar, të cilët ushtrojnë këtë sport, tër sportdashësit, të cilët ndjekin kampionatin tonë, të mos të braktisin për kundrazi, të fillojnë të ndjekin më me shumë vëmendje, sepse duket që ndryshimet pak a shumë po ndodhin gjithandej, si për sa I përket kujdesit që I tregohet futbollistëve, edhe fushat pak a shumë kanë filluar të ta marrin veten. Kështu që edhe kampionati që po ofrohet vazhdimisht gjithë më tepër është I cilësisë mirë. Po, unë përfitoj nga rasti të kërkoj falje në emër të lojtarëve të mi, tifozave, sportdashëve tanë që nuk u kënaqën shumë sot. Bën një dy ndeshje edhe me rivalet tanë Partizanin që se kemi kënaqë ashtu siç e meritojnë ato. Megjithatë, premtojmë që do të bëjmë maksimumin për t'i kënaqur se në fund fundit ne luajmë edhe për ato. Shumë bukur. Megjithatë, unë kam përtimin që ndoshta do ta ndryshojmë pak sa situatën tani, edhe për tifozët e Tiranës, sikur në këto momente në sken të ftonim 11-shën që ka luajtur sot në stadium apo jo. Ë? Të dashur miq, me një duar përfitje të ftohtë, të fortë. Shkëlqeni, apo jo? Forca Tirana! Do të shkojmë të tipa? Atër, më duhet një mikrofon për djem, për të komunikuar. Kam në të djathë në tim Fortuzin, I cili son të shënoj plot 2 gola. Urime. Falimderit. Urime. Si shkojnë ndjeshja sot? Ishit në kushtet vështira, apo jo? Binte shumë shi? Për të dyja skuadrat, sigurisht ishte vështirë. Po, shumë vështirë, sepse ishte një terren shumë I lakët, me baltë dhe rashigja të gjithë ndeshjes. Nuk arritëm dhe të fitonim. Barazimi nuk është dhe që keq, apo jo Rathli? Me gjitha të ju do keni mundësi të fitoni në tardhën, apo jo? Normalisht, barazimi është I mirë, sepse mbajtëm distancën që kishim ato, por duke parë me felë që ndeshjën e parë nga kishin Rath, kishim një
bërë si më thënë ndaj tifozëve tanë, por fatkeqësisht nuk e arritëm qëllimin. Me gjitha të... Do ketë ndeshje të tjera, jeni 7 pikë për para, që që ju urojmë, vazhdojnë e kështu. Nardi ka disa pyetje për ju, apo jo? Po, dhe doja t'i thëdoja shpetë e shpetë se janë 11 lojtarë. Përse cilin nga një pyetje, të të gjojnë. Unë e di që ju keni frik nga mikrofoni, si shdo kisha unë frik nga topi i futbolit, po t'ma jepni dhe një fush. Atere, dhe të filloj me një prezentim fare të shkurtër me gjithë se tifozat e njohin shumë mirë. Ervin Bulku, pyetjet janë shumë të shkurtra. Ervin, cila skuadër do të renditet e dyta në këtë kampionat dhe pse? Më vjen keq dhe më thonë nuk mundi ndimoj dot, unë di vetëm kush do të renditet e parë, dytën nuk e di. Ai që është pasqysh, shumë bukur. Ismi Hidi, portieri, është një pyetje shumë interesante. Ke tre alternativa dhe zgjidh. Një vend në kombëtaren e Brigelit, a do Miss Albania 2005, apo kutinë e fundit? Që kanë shumë vështirë. Zgjidh një. Atë dytën. A, Miss Albania. Mos u bëj më rak, do t'ja japim në fotografi brenda ke kutia e fundit. Okay. Atëherë kemi Sajmir Patushi. Futbollistët meshkuj kur bëjnë gol, festojnë duke hequr bluzën dhe duke tundur në ajër. Dëgjoni me kujdes. Po nëse do flisim për futbollistët femra, çfarë bëjnë ato në 8 mars? Besoj se do të ishin gjetat. Alban Tafaj. Bani, a të pëlqen Jennifer Lopez? Të të drejtëm. Në qenë budala më thonë, nuk pëlqen. I pëlqen, po mira, dhe, një sekundë, se që eshti? Se, ka pra vazhdime? Jo, vazhdime është kjo, të pëlqen para, apo mas neshes? Shatë kina fitut, pa. Më bregulli, fantastik. Atere, Gentian Hajdari. Gentian, kur e ke bërë për erë të parë, në fakt, një gol në portën tënde? Ja, në Kupat e Evropës, filloj, fatkeqësisht. Ke bërë autogol? Po. Fantastik. Është përpish frustrimin e keq. Jemi pranë Indrit Fortuzit. Indrit, përgjigju sinqerisht. Patjetër. Sinqerisht, në cilën nga këto skuadra do kishe dëshirë të luaje? Milan, Inter apo Juventus? Juventus. Juventus. Po jo, po prince s'ka mbaruar. Do lozi këy me Juventus, po me Tiranën, unë do luaj. Vazhdojmë. Oh. Altin Rakli. Altin, po mos ishe bërë futbolist i njohur, a mendon se do të kishe pasur të njëjtën sukses me femrat gjermane? Shkurt. Jo kaj shumë sukses. Bravo, mrekulli. I duhet Tiranës. Devi Muka. Devi, cili është defekti më i madh që ka Hans Peter Brigel? Një, gje. Është gjerman. Fantastik. Jemi pranë Rezart Dabula. Rezart, cila nga këto lënd të ka pëlqyer më shumë në shkollë? Dëgjoj me vëmendje. Kimia, fizika apo biologjia? Biologjia. A të bëj pyetje nga biologjia? Jo, e di pse po ta them, se unë akoma shoh në ëndër sikur kam provim në algjebër. Kështu që kam të merr disa. Probleme me algjebra. Shumë probleme kam pas, prandaj them shqyr, për këtë gjë nuk duhet bëj të jem okay. Prap fëmijë. Elvis Sina. Elvis, pyetje shumë e thjeshtë. Kush nga këta djem deri tani ka gënjur? Kush? Të gjithë, ë? Si që nga këta more kompakt të gjithë pa prestim. Atë jam tek i fundit. Hancia Golli. Hancia, të mbetet hatri që të mos bëj asnjë pyetje tjetër përveç kësaj? Nuk më lëshë po. Të mbetet? Po mirë atë. Së më mbetet gjithë tjetër Rudina, vese unë jam shumë i kënaqur nga përgjithë e këtyre djemve. Gjongleruan tamam si me topin e futbolit. Unë kisha vetëm një gjë, këto ishin pyetjet e mia që unë kisha për këta futbolista. Në qoftë se ndonjëri nga juve ka vërtet pyetje për neve të taksis, neve sinqerisht ju presim tek adresa jon Rudina, taksi e rezervuar, arret, yahoo.com. Ne është 24 orë non-stop. Faleminderit shumë.